Kështu thot pyetja e parë. Selam aleikum i nderuar Aga Hoxhë, pse thirren Jexhuxhët dhe Mexhuxhët, pse e kanë emrin kështu domethënë Jexhuxhët dhe Mexhuxhët, a janë njëjtë apo dy dy lloj krijesash, apo ndoshta Jexhuxhët mashkull, Mexhuxhët femna. Allahu na ruajt dinin neve muslimanëve dhe na mbrojt nga qafirat. Të përshëndes filan fisteku nuk nuk e zbulojmë emrin nga Tetova. Alejkum selam wa berekat. Jexhuxhët edhe Mexhuxhët janë nga bijtë e Ademit. Janë krijesa, sikur që na jemi krijesa dhe ato janë krijesa. Krijesa të cilët kanë ë formën e tyre, fizionominë e tyre, vendbanimin e tyre, kanë edhe tregimin e tyre, kanë edhe ë kohën kur kanë jetu dhe kur kanë ndodhë ndodhia e tyre që përmendet dhe përshkruhet në Kur'an. Pastaj edhe përshkrime tjera që në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka përshkrujt disa përshkrime që kanë të bëjnë me ata para ditës së gjykimit. Dhe janë shenjë nga shenjat e mëdha të ditës së gjykimit. Emri Jexhuxh dhe Mexhuxh nuk janë nuk do të thotë as dallim gjinore, as se janë dy krijesa të ndryshme Jexhuxh dhe Mexhuxh. Jexhuxh dhe Mexhuxh janë dy fise të ndryshme që jetojnë në një vend dhe në një pozitë gjeografike. E që e kanë një gjë të përbashkët, e ajo është që nënkuptohet vetë nga fjala e tyre. Jexhuxh rrjedh nga fjala exhexhe jexuxhuhu në gjuhën arabe. Nëse e hapim fjalorin, leksikonin e gjuhës arabe, do të shohim atje në detaje që tregojnë shkakun e emërtimit të këtyre dy fiseve me këto emra. Rrjedh nga fjala kur zjarmi e merr atë hovin e vet dhe skuqet. Exhexhe, exhen-nar, thuhet, kur zjarmi merr hovin dhe skuqet dhe bëhet i fuqishëm që mundet me me bo shumë dobi kur shfrytëzohet për dobi dhe mundet me bo shumë dëm kur shfrytëzohet për dëm. Fatkeqësisht, zjarmi dhe e keqja dhe ajo energji negative e Jexhuxheve dhe Mexhuxheve shfrytëzohet në dëm të njerëzimit, në shkatërrim, në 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 përçarje, në vrasje, në gjakderdhje dhe kështu me radhë sikur që përshkruhet në surën Kehf tregimi i tyre me Dhulkarnejn alejhi selam. Dhe në bazë të një Tiparit të keq që e kanë ata, pra që ku shkojnë shkatërrojnë, prishin, kallin, dhezin, mbysin edhe dëmtojnë, në bazë të asaj edhe janë emërtu këto dy fise Jexhuxh edhe Mexhuxh. Këto janë bo bashkë, kanë bo një koalicion dhe së bashku dy fise veprojnë për ka e keqja dhe e dëmshmja e njerëzimit. Për të njëjtin qëllim. Dhe ky është emërtimi dhe dallimi i këtyre dy emrave, Jexhuxh është një fis, Mexhuxh është një fis tjetër. Por Për ka karakteri, pamja, fizionomia dhe qëllimi dhe synimi që e kanë dhe vendbanimi ku jetojnë janë barabartë dhe të njëjtë. Atëherë kam edhe shumë pyetje rreth Jexhuxh Mexhuxh, po qëllimisht s'po t'i parashtroj se njeri hin film, po edhe në Ramazan. Ramazan kemi shpjegu po, bajagi për Jexhuxh edhe Këtë në YouTube e keni këtë. Janë në YouTube, besoj që atje më gjerësisht, por na mundohemi që Shkurtimisht, ata mbeten të pengum deri në ditën e gjykimit, me një vend po, po. të panjohur për njerëzimin deri në ditën e sodit, ka përshkrime përafërsisht ku mund të jetë pak a shumë ai ai lokacion. Ë dhe Dhulkarnejni alejhi selam së bashku me fiset tjera kanë ndërtu atë pendën nga hekuri dhe bakri dhe metalet tjera dhe do të thotë deri më ditën e sotit ata mbeten të pengum në një zonë të panjohur për neve dhe aty jetojnë dhe qarkullojnë në formë dhe në mënyrë që për neve në detaje nuk është e ditun deri më ditën e sotit. Kush do me dëgju këtë serial Të Jexhuxhëve dhe Mexhuxhëve, mundeni lirisht në YouTube me shkrujt Jexhuxhët dhe Mexhuxhët, Hoxhë Muharrem Ismaili, i ka 6 pjesë, të cilat gjatë muajit Ramazan i ka shpjegu Hoxha i nderuar.